Në një aktivitet të mbajtur në kuadër të stërvitjes së përbashkët ushtarake mes trupave shqiptare dhe britanik, ministri i mbrojtjes Spiro Vëngu dha një vlerësim për rrezikun e kërcënimeve dhe influencave malinje që tentojnë destabilizimin e Ballkanit. Misioni ynë është që të forcojmë sigurinë në një kohë ku Europa Juglindore është vazhdimisht në kërcënimin e influencave malinje, që kërkojnë të destabilizojnë rajonin, dhe për të arritur këtë duhet rrisim edhe ne më shumë nivelin e bashkëveprimit dhe bashkëpunimit me aleatët tanë. Në samitin e NATO-s në Washington, vendi ynë bashkë me Bullgarinë, Italinë dhe Maqedoninë e Veriut ndërmorën një hap të rëndësishëm me qëllim lehtësimin e lëvizmërisë ushtarake të trupave të NATO-s përgjatë korridorit 8. I dërguari special i Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor, Lord Stuart Page, u shpreh se lufta në Ukrainë tregon domosdoshmërinë e intensifikimit të mbrojtjes dhe sigurisë. Me luftën që zhvillohet në Ukrainë, nuk ka nevojë të kujtohemi për rëndësinë e sigurisë në Europë. Nga briefimi që më bë, kuptova që një pjesë e ushtarakëve shqiptar do të shkojnë në Gaza. Pra këto kapacitete të veçanta që ne kemi në vendin tonë dhe në vendin tuaj, duhet të bashkëpunojmë për të kuptuar gjeografinë e kontinentit tonë. Shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, Arben Kingji, u shpreh se kapaciteti portuali i Shqipërisë do të rritet përmes investimit në portin e ri të Porto Romanos.